Ndërsa pamjet nga lufta e Indisë me virusin vdekjeprurës po shpërndahen në botë, administrata Biden i kundërpërgjigjet krizës. Ajo po dërgon furnizime si pajisje mbrojtëse, oksigjen, teste, maska dhe mjete të tjera. Udhëtimet nga India për në SBA do të kufizohen duke filluar nga e marta. Jemi të shqetësuar për variantet, jemi të shqetësuar për humbjet e jetës dhe për të gjitha efekte dytësore që shfaqen ndërsa pandemia del jashtë kontrollit në Indi. Aktualisht, India ka më shumë se 19 milion raste të konfirmuara dhe më shumë se 215.000 vdekje si pas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins. Më shumë se 1/3 Amerikanëve janë të vaksinuar plotësisht me vaksinën kundër COVID-19. Disa shtete thonë se kanë vaksina më së të mjaftueshme dhe administrata Biden ka njoftuar se do të ndajë me vendet në nevojë 60 milion doza të vaksinës AstraZeneca, e cila nuk është miratuar në SBA. Ekspertë të shëndetit publik thonë se SBA duhet të bëjë çfarë mundet të ndihmojë Indinë dhe vendet e tjera në nevojë. Duhet të ndihmojmë Indinë të kontrollojë virusin për shumë arsye, humanitare dhe sigurisht gjeopolitike. Nga këndvështrimi i shëndetit publik për hapja e madhe krijon terren për më shumë variante. Shefi i kabinetit Biden, Ron Klain, tha për CBS News se SBA i dhuroi Indisë mjaftueshëm lënë të parë për prodhimin e 20 milion dozave të versionit indian të vaksinës Oxford AstraZeneca. Disa ligjvënës amerikan të udhëhequr nga senatori Vermontit Bernie Sanders thonë se administrata duhet të lehtësojë rregullat e patentave në mënyrë që vendet të mund të prodhojnë versione të përgjithshme të vaksinave, gjë që kundërshtohet nga prodhuesit e ilaçeve, duke theksuar rreziqet e sigurisë. Zoti Klain tha se administrata Biden së shpejti do të njoftojë planin për t'u dhënë vaksinave një shpërndarje më të gjerë.